1, 2, 3. I'm the one who goes out to Staten Island to pay respect to that laid-down cazzo Paul. And I gotta drink more bitter coffee, because the spit made. You're not even on a fucking espresso machine. I gotta sit with that zombie Bilotti, dope him in my ass. You know, I never understood that. Why did you judge me? Why did you judge me? You killed innocent people. The means to an end. You started a massacre. I caused a revolution. You betrayed the law! Law! I betrayed this! Sure. How about a match? No thanks. Have plenty. Beautiful Maria of my soul. I've been very blessed in my life in that I've worked E kam ndier veten të bekuar që kam shëtitur në vendet e Europës lindore dhe e kam udhëtuar për gjatë shumë viteve nëpër këtë pjesë të kontinentit. Është gati ironi e çuditshme që kam punuar në vende si Rusia për shembull, sepse qysh fëmijë kam pasur si obsesion që e kuptonte çiltërsisht luftën e ftohtë dhe rëndësinë e saj. And I had like an investigative journalist. Kur punoja në këto vende, kam ndier nevojën t'i përmbushja detyrimet e mia një lloj, sikur të isha gazetar investigativ. Është rrugë kaq e bukur ta ngresh karrierën tënde filmike mbi gjëra që përpiqesh t'i kuptosh dhe të tjera që fshihen pas tyre. Prandaj e quaj bekim punën në këto vende. Është një pjesë e jashtëzakonshme e kulturës europiane që shumë njerëz nuk e njohin, sepse nuk udhëtojnë drejt lindjes. Every country has something extremely unique and pertinent to its own culture. And I've had great Kultura e çdo vendi ka diçka unike e të vërtetë. Kam bashkëpunuar me ekipe shumë të mira, kineast, regjisor, sidomos me aktorë me të cilët kam realizuar disa projekte të suksesshme. And I was very lucky in that I've actually shared awards with them. I mean, we made some very successful projects. So one of the actors I recommended for the Brave Ones was from Kosovo. Njëri nga aktorët që e rekomandova të luajë në filmin Guximtarët është nga Kosova. Kisha punuar me të më përpara për një dokumentar dhe për prodhimin e një drame të një autori francez të shekullit XIX për jetën e Machiavellit dhe Montesquieu's. Kemi performuar në Kosovë në teatr. Kemi punuar edhe me aktorët shqiptar Vini Beleri dhe Besi Kallaku. Në shumicën e rasteve kam vënë re se këta aktorë kanë nevojë të nxiten, të ndihen të sigurt që kur të jenë para kamerës, ta ndjejnë veten të lirë, të hapur, e të mos kenë frikë nga emocionet e tyre. Actors, for the most part, they want to be evoked. They want to feel safe. Kjo është shumë e rëndësishme. Për këtë arsye falenderoj Willin si regjisor fantastik. Unë jam ndier shumë i qetë gjatë punës për këtë film, por thash, nga përvoja ime, kudo nëpër botë, because he's a fantastic director that I felt so comfortable with working in this film with. So kam vënë re si një tipar të përbashkët se aktorët duan të ndihen të sigurt emocionalisht, të sigurt në raport me regjisorin, me producentin. Isa Zauri është producent shumë i mirë. William Kaufman është regjisor shumë i mirë. Por madomendja se aktorët do të thoshin të njëjtën gjë si unë, sepse ndajmë një shqetësim të përbashkët. So I think that's what we share in common, you know. I was just going to say, to reiterate that, is that I think the experience of getting to work with Pas përvojës me ekipin shqiptar dhe me gjithë aktorët e këtij projekti, mund të them se arti i aktrimit është diçka universale, përveç eksperiencës që fiton nga një vend ku nuk isha qenë më parë. It all starts with the script. I think this was loosely based on some history. Gjithçka nis nga skenari. Jemi bazuar deri diku në ngjarje reale që I kemi shfrytëzuar për të treguar historinë tonë dramatike me personazhe tërheqës dhe kam guxuar të jap këndvështrimin tim për këtë histori. Shed some light for me personally on the history. I think for people outside of the country it's fascinating to see something they haven't seen before.
Publiku i huaj do të shohë diçka që nuk e ka parë më parë, diçka që ju mund ta merrni për të mirëqenë dhe t'ju duket familjare, por për të tjerët që do ta shohin këtë film, ka për të qenë diçka e veçantë. It's just so unique from I come from Texas. So it's a different world. Unë jam nga Teksasi që është një botë krejt tjetër nga juaja. Një shtet 200 vjeçar nuk është kush e di çfarë këtu në Europë, në aspektin e kulturës, arkitekturës e të tjera. Ne xhiruam në varrezat e Tiranës, një gjë e jashtëzakonshme që nuk e kisha parë më parë. Ne nuk i kemi gurët e varrit me foto familjare, që mu duk diçka e bukur, sepse shpreh një marrëdhënie njerëzore. Në varrezat tona plakat e varrit kanë thjesht një emër. Është tjetër gjë të shohësh në fotot e varrezave shqiptare, brezat e një familje në vitet e fundit të jetës apo në kohët e tyre më të bukura. Kjo tregon se sa e rëndësishme është familja për shqiptarët. I really like the fact that how important family seems here. Never thought I'd be in Albania filming a movie. Coming to Albania opened a lot of ideas for me. Mua as më kishe shkuar ndërmend ndonjëherë të bëja film në Shqipëri, po kur erdha këtu na lindën idetë të reja. Unë, Williami dhe Armandi, po punojmë për 3 projekte filmike që do të donim t'i xhironim në Shqipëri, 100% këtu, dhe t'i tregojmë botës bukuritë e këtij vendi. This beauty has to be shown to the world, so people take different impression about Albania, you know? That's why we made sure we came. U bindëm kur punonim për filmin Guzimtarët. Brenda pak ditëve kemi xhiruar skenat e një eksterier që tregojnë Shqipërinë e vërtet. Tiranën në mëngjesherët, malet. Tani jemi në fazë post-produksioni për korrigjimin e ngjyrave, efektet speciale. E kishim menduar premierën më 15 dhjetor, por siç duket do të kemi një njoftim të dytë. We finished the post now, it's in color correction, VFX, special effects, etc. It's around December 15th. It's not written yet. But I will definitely, guys, keep you updated. Well, I mean, I don't go to work unless I feel the director is up to. Unë nuk i hy një projekti nëse regjisorin nuk është i prerë për atë punë. Kisha parë punët e William Kaufmanit, që janë filma të mirë aksioni dhe kisha vënë re nuancat që ai përdor për të mos rënë në përsëritje kur trajton situata të ngjashme. Ai është i aftë ta shndërrojë në xhevahir një skenë aksioni. Kjo më ka bërë përshtypje tek puna e Kaufmanit. I was very impressed with him as a director. So as a younger director, I was very enamored of his work. I feel that someone has achieved the ability to tell a story. Por mua ka rëndësi që regjisori të di të tregojë historinë dhe ta tregojë me pasion. Aktorët e rinj më duken të mahnitshëm, veç për një gjë më vjen keq. I shoh të privuar nga procesi krijues kinematografik, nga ai procesi përgatitor që duhet për të treguar një histori. Një proces shumë i rëndësishëm. The preparation process of telling a story, which is so critically important to the outcome. Epoka digjitale që jetojmë dhe kjo shpejtësi marramendëse si janë të pavarshme për historinë, për autorët, për producentët, por edhe për aktorët. It's not fair to the author, it's not fair to the producer or the performer. But I think it's a different time, and it's the only thing I regret that I would say about working today. Është shumë e bukur të punosh me skuadra kinemaje anë mban botës dhe të shohësh se formimi i tyre profesional, njohja e teknologjisë, sinkronizimi me teknologjinë është një realitet i mrekullueshëm. It's amazing. Their education, their knowledge of equipment, their synchronicity with different kinds of equipment is phenomenal. But I would say the one thing that I am sad. Por siç e thash edhe më përpara, më vjen keq që aktorët e rinj janë të privuar nga procesi krijues, nga ai që unë e quaj eksplorimi vërtet. Të jesh i provuar nga eksplorimi do të thotë të mos e bësh dot historinë pjesë të kodit tënd gjenetik. Dhe arsyet janë ekonomike, vetëm ekonomike. Para. Reasons? Economic. Always economic. Money. People want to make things for less and less. Njerëzit duan t'i bëjnë gjërat gjithnjë me më pak para dhe t'i privojnë krijuesit nga koha që ju duhet për t'u përgatitur. Megjithatë, nëse një producent inteligjent e kupton se vërtet do ta bëjë me pak para projektin, krijon hapësirën e duhur dhe jep kohën e mjaftueshme për t'u përgatitur.
Kjo është shumë e rëndësishme. Isa dhe Willy më telefonuan muaj përpara se të fillonin këtë projekt dhe unë kisha kohë të mbaja shënimet të cilat u reflektuan në skenar. Është pjesë e procesit që ata të dëgjojnë se çfarë ofroj unë për rolin dhe unë të dëgjoj cili është këndvështrimi i tyre për rolin. Shënimet e mia kanë të bëjnë me strukturën e historisë, personazhit, realitetin, me rutinën e këtij amerikani për të cilin duhet ta dim se çfarë kërkon ta arrijë dhe çfarë arrin vërtet kur vjen në këtë vend, mbështetja që gjen. Nothing is ever set in stone until the moment. My notes would generally have to do with story structure and character structure and the reality, the real grim. Janë të shumta pyetjet që ngre portretizimi një personazhi. Unë e shikoj këtë punë sikur të isha gazetar investigativ. Dua të di gjithçka, sepse vetëm pas kësaj mund ta bëj personazhin pjesë të gjakut tim. Disavowed alliances that he had. Some shades of gray. Many questions that you ask when you portray it. My work is not unlike an investigative journalist. I like to know everything, because then if I know everything, then I can put it into my blood, you know? Secret to that is casting. Yeah. Because if you cast correctly, as I've said this before, but Sekreti qëndron tek zgjedhja e aktorëve. E kam thënë edhe më parë, regjizori nuk është as romancier dhe as piktor. Ai është në pozitën që duhet të bashkëpunojë me të tjerët. Kur bën zgjedhjen e duhur të aktorëve, krijohet një lidhje mes tyre që i shërben historisë dhe filmit. Në të kundërt ka për të dështuar. And if not, then you are battling. It's kind of funny, the very first time we spoke, I was caught off guard. Kur folëm për herë të parë me Armandin, u zura ngushtë, sepse ai vinte në dyshim qëllimet që duhet të përmbushnim. Pra ai më bënte pyetje të vështira dhe unë duhet të reflektoja shpejt. Armandi donte të dinte pse personazhi i tij sillej në një mënyrë të caktuar, sepse ai ka luajtur mjaft herë gangsterin amerikan apo djalin e keq, por si karakter më shumë shtresa që publiku e pëlqen dhe identifikohet me të. Kjo e bën personazhin të vërtet, dhe sa më i vërtet jetë personazhi negativ, aq më i frikshëm është. You could relate to, and that I think makes it makes it more real. And if someone's a dark soul and it's real, it's scarier. And I think we really needed, your hero's only as good as your villain. Ne donim që heroi ynë të ishte po aq i mirë sa armiku i tij, dhe që këto cilësi të kishin efekt, duhej të shfaqeshin gradualisht. Pikërisht këtë ka bërë Armandi. Gjatë ditëve të pushimit takoheshim në hotel, punonim me skenarin, shkruanim, ndryshonim duke u përpjekur që të depërtonim në thelbin e vërtet të skenave. It's very different when the directors that I looked up to as a kid had 90 days. Gjithë sekreti i regjizorit është si të ruaj ekuilibrat. Ata regjizor që kam parë unë qysh fëmijë kishin rreth 90 ditë afat për të bërë një film. Madje edhe 120 ditë, ndërsa unë kam vetëm 20 ditë. E me që buxhetet janë gjithnjë më të vogla, ti duhet të jesh shumë i përgatitur dhe të gjesh mënyra për t'ia dalë mban. Një nga gjërat që kemi diskutuar në fillim me Isën ishte: më trego sa hapësirë kam dhe cilat janë prioritetet e tua, në mënyrë që unë të di të marr disa vendime të shkathta aty për aty. Ai na ka mbështetur vazhdimisht, sepse ne vërtet po përpiqemi të tregojmë një histori më të gjerë që i ka përcen kufit lokal. Pavarësisht buxhetit të vogël, them se është mjaft mbretëslënëse puna e deritanishme. Jam vërtet krenar për ekipin. Well, the one thing is, as a producer, you have how you make a movie. You make a movie, you get a good story. Pyetja që shtron producenti është si do ta bëj filmin. Për të bërë një film duhet një histori e mirë që pastaj të shkosh tek investitorë të cilët besojnë tek ty, e që ata të investojnë para për filmin tënd, para të cilat filmi duhet i kthejmë mbrapsht me disa plus. Some people they hate us because we are money grabbing people, as they say, and you try to make, as I do with 5 or 6 movies, you do a creative movie just for the creativity of it. That's a director point of view when he comes up with some movie. Producenti nuk është një qenie që e duan shumë dhe zakonisht e quajnë grabitçar parash. Në çdo 5-6 filma bën një film artistik. Vjen një regjisor që kërkon të realizojë një vepër origjinale. Unë kam një kompani që duhet ta mbaj. Kam punëtorë që duhet i paguaj, investitorë të cilëve duhet të kthejmë mbrapsht investimet që më bëjnë. Përndryshe ata nuk do të më mbështesin filmin e ardhshëm. Kjo e bën pozitën time më të vështirë. For me,
It's not about the fame. Yeah, it's about the money and advancing and making better incentive for my next investors to trust me with a bigger amount of money, so for me to make a bigger project. Përpiqem të bëj më shumë filma komercial. Sipas këndvështrimit tim, një film I mirë është ai që jep garanci investitorit për projektin e ardhshëm. Unë jam producent I pavarur. Projekti im më I madh shkon tek $10 milion, që është Kariga me rrota e Akirës. So that's the range. I'm not a I'm a Hollywood producer, but I'm not 100. Jam vërtet producent hollywoodian, por nuk arri të bëj filma me $100 milion apo me $400 milion, saç kushtoi irlandezi. Për të arritur atë nivel, investitorët kanë nevojë për shumë siguri se paraja do t'u kthehet mbrapsht. You have to make them secure that they will get their money. But I have to tell you, I was working with two of the greatest screenwriters. Më duhet të kujtoj se kam punuar me 2 skenaristë shumë të shquar hollywoodian. Ekipi realizues ka qenë I shkëlqyer. E kam ndier veten me fat që kam punuar me Anthony Quinn. Ka qenë një proces I gjatë ky projekt që më erdhi krejt papritur. Dhe më I befasishëm do të ishte suksesi botëror dhe mbresat që pata prej tij. I asked Anthony Quinn to do it. And, it was a complete surprise as a project that came to me. And I was even more surprised by the enormity of the global success and impression that it had, But në krahasim me shumë rolet e tjera që kam realizuar, Gotin do ta quaja një personazh heretik në vetvete, jo thjesht për historinë e tij dhe për raportet me personazhe të tjerë. John Gotti është I zhytur në mitologji. Është ironike, po ja që kështu është. But he was still carrying on this mythology. And in a sense, it's ironic, but in literature, many romantic heroes are... Në letërsinë romantike janë të shumt personazhet që jetojnë në mite. Edhe pse lufta ka mbaruar, ata vazhdojnë të luftojnë. Janë shembuj klasik në letërsi. Kështu që joshja e madhe e publikut me personazhet si Gotti ka të bëjë me këtë fenomen romantik, romantizues. So in a sense, I think the global fascination with a character like Gotti is romanticized. In a way, he becomes an iconoclastic figure. Në këtë kuptim, ai u shndruan në figurë ikonoklaste për kulturën amerikane, që në të ardhmen do ta pasonin të tjerë personazhe të ngjashëm. Është fenomen. It's a phenomenon. The message I would have to young actors today really has to do with pay attention to creative process. Mesazhi që do doja t'u jepja të rinjve është ky. Kushtojeni vëmendje procesit krijues. Përpiquni të hyni në proces. Kur studion violin, duhet të ushtrohesh çdo ditë. Nëse studion piano, duhet të luash çdo ditë. Duhet të ushtrohesh çdo ditë me instrumentin. Të kuptosh se ke detyrime ndaj punës tënde dhe jo ndaj fantazive të tua për punën. Do t'i këshilloj aktorët e rinj të punojnë sa të mundën në teatr, sepse nëpërmjet teatrit mëson si të tregosh një histori. Nëpërmjet teatrit mëson si duhet luetur një autor, si ta njohësh atë dhe qëllimet e tij. What the intentions are of an author. If you want to be a performer, why you want to be a performer. Nëse dëshiron të jesh aktor, pyet e veten, pse do ta bësh këtë profesion? Njeriu ndryshon shumë gjatë jetës. E megjithatë ka gjëra tek ai që nuk ndryshojnë kurrë. Tek unë, për shembull, qysh prej moshës 17 apo 18 vjeçare, ka mbetur I pandryshuar interesi për të treguar një histori nëpërmjet lojës aktoriale. Nëpërmjet këtij procesi që përfshin imagjinatën në bashkëpunim me aktorë të tjerë, me regjisor e kështu me radhë. That I'm in, for real. I mean, I may have taken a role to support myself, but the one trait that I have... Ky është mesazhi im kryesor për aktorët e rinj, dhe të mos joshen nga ajo që shohin, por të përpiqen ta kuptojnë atë që shohin. I love the fantasy of getting involved in a story and making it come alive. Unë marr pjesë në filmin Guximtarët dhe pyes për rrethanat ku vepron personazhi im. Ai është një njeri ndershëm dhe personazhet e kësaj natyre që kam luetur më parë zakonisht kanë një fund tragjik, siç ndodh edhe në jetë. Pasojat janë të tmerrshme për njeriu e drejtë e të ndershëm. Why did you love me in that film?
Unë nuk dua t'i bëj konfuz shikuesit. Më ka ndodhur shpesh që njerëzit më takojnë e më thonë se sa shumë mu ka pëlqyer një personazh im. Mua sërish më shqetësojnë pyetjet. Përse e ke pëlqyer personazhin tim? E ke marrë vërtet si duhet personazhin e filmit? E ke kuptuar që ka një moral të fshehur në atë film? Prandaj u them të rinjve, pyesni vetëm përse doni ta bëni këtë punë, përse doni të përfshiheni në tregimin e historisë. So I say to young people, understand why you want to be involved in storytelling. There are consequences. For directors, for young directors, I would say work. So many people think they can go off to college and Për regjisorët e rinj do të thosha punoni. Shumë mendojnë se pas universitetit duhet të marrë një diplomë dhe kaq. Por duhet punë, dashuri, të marrësh kamerën, të bësh filmin tënd të shkurtër, të mësosh si funksionon ky biznes, si funksionon sistemi i prodhimit të filmit. Production assistant, find out what it is you really want to do, because it's challenging, and you don't want to graduate from college with a. Atëherë do ta kuptosh se ajo cop kartoni që ke marrë në universitet nuk është asgjë. Prandaj pa fjalë përvishju punës. What things you've done. So I would say stop talking and do it. And producing it's not that easy, so I would advise everybody just what he just said. Produksioni nuk është as pak zgjedhje e lehtë. Producenti i ri duhet ta njohë çdo aspekt të këtij biznesi. Like start as a production assistant. Me, I took theater a little bit, but I graduated in marketing, and I thought I might want to be an actor. Unë jam marrë pak kohë me teatr, kam studiuar marketing, kam menduar se do të kisha të ardhme si aktor, derisa kuptova se doja të punoja pas kamerave. You pick the right script, and the most important is the right director, the right cinematographer. Si producent, do të thoja të rinjve sigurohuni që keni zgjedhur skenarin e duhur, regjisorin e duhur, drejtorin e duhur të fotografisë dhe natyrisht aktorët e duhur. I mean, in such a kind of a budget and action sequences. Në rastin e filmit Guzimtarët, ne kemi bërë zgjedhjen e duhur, me atë buxhet të vogël që kemi patur, me skenat e aksionit për të cilat Williami është më i miri dhe për personazhin që luan Armandi. Nuk mund të gjenim aktor më të mirë se ai. Ne njihemi për 11 vjetësh, jemi shumë miq dhe kemi vendosur të bëjnë edhe 3 filma së bashku. Jam i sigurt që ai nuk e bën për para, ndërsa unë po. Më vjen keq, por më duhet ta pranoj se kjo është puna ime. Is on both sides, you know, like sometimes he will quash the money for the creativity of a project. Ndërsa Williami është midis të dyjave, sepse ndonjëherë atij i duhen parat në shërbim të krijimit dhe ndonjëherë të sakrifikojë artin e tij për t'u përshtatur buxheteve që kemi, sepse ai e di shumë mirë që buxheti ka nën kontroll gjithçka. The budget controls usually everything, because if you go outside the budget then it becomes a problem. Në këtë drejtim, Williami ka ditur të ruajë mirë ekuilibrat. And that will create a problem while filming, so he was super in that. 1, 2, 3